forta që zotëri Haradinaj i ka bërë ndaj kryeministrit në detyrë Albin Kurti, duke quajtur njeri të Serbisë. Po, akuza të dorën zemër ka pas gjithandej për njerëz Serbisë dhe tradhtar kombëtar, do thot, mi po këtu, unë mendoj se, do thot, zoti Haradinaj ndoshta pi krejt opcioneve politike, e ka mas pakti mundësin, do thot, aritmetike që të arrijë të 80 vota për të. Kështu që ne jemi pas zgjedhjeve, jemi prap në, do thot, pozicionet e njëjta politike. Tashti jemi. Është situatë e njëjtë. Është situatë. Edhe pse Lëvizja Vetëvendosje nuk është se i mori mbi 51%, prapë se prapë arrin ta bëj qeverinë vet. Po, do thot, nëse e analizojmë pjesëmarrjen në zgjedhje dhe rezultatin në vota absolute, jo në përqindje, sepse në përqindje ka pas ramje të pjesëmarrjes, do thot, nëse analizojmë vetëm me shkurtin, duke e heq dhjetorin e vitit kalum, po në shkurt, kur pak a shumë shkurti edhe qershori ishin zgjedhje pak a shumë ma normale, a di? Do thot janë dikun 150.000 deri 170.000 votues që s'kan.